Teksa dy forcat e mëdha politike kanë ndërmarrë nisma për ndryshime kushtetuese që lidhen me vetingun, ndarjen territoriale, reformën zgjedhore, regjistri të dënuarve për krimet seksuale. Bëhet nisma e parë që Lëvizja Socialiste për Integrim depoziton në kuvend. Deputetja Erisa Xhixho tha se hartimi i këtij projektligji është diktuar nga nevoja për krijimin e një mekanizmi për mbrojtjen e viktimave seksuale. Projektligji ka për qëllim inkurajimin dhe përgatitjen e organeve kompetente shtetërore për të mbrojtur fëmijët, të rinj, gratë dhe çdo individ nga dhuna dhe shfrytëzimi seksual, duke siguruar që regjistri të jetë një mjet efektiv për të identifikuar vendodhjen e të dënuarve për krime seksuale dhe monitorimin e aktivitetit të tyre. Autorët e krimeve seksuale sipas këtij projektligji do të ndalohen të punsohen në institucione që lidhen me fëmijët. Regjistri gjithashtu garanton ndalimin e personave të dënuar për krime seksuale për të punësuar, angazhuar si pjesë e personelit të institucioneve të agjencive, organizatave dhe çdo subjekti shtetëror dhe jo shtetëror që punon për fëmijët apo persona të tjerë të rrezikuar ose të pambrojtur në Republikën e Shqipërisë. Nisma për regjistrin e të dënuarve për krimet seksuale sipas deputetes u nxit edhe pas ngjarjeve të fundit të ngacmimeve dhe abuzimeve seksuale, siç ishte rasti në Pogradec ku drejtori i shkollës ngacmonte seksualisht të miturat apo dhunimi 6 vjeçares nga babai disa ditë më parë në Kamëz.